Today we're doing something different. Today is about. Sot ne jemi duke bërë diçka ndryshe. Ne sot nënshkruam një memorandum bashkëpunimi për të ndarë mes dy vendeve të dhënat për personat e përfshirë në kriminalitet në Angli dhe Shqipëri. Ky është një shembull i mirë i punës që ne bëjmë bashkërisht mes dy qeverive në luftën me krimin organizuar këtu në Shqipëri dhe në Mbretërinë e Bashkuar. E gjitha kjo është për të kapur peshqit e vegjël, peshqit e mëdhenj, pra peshq të çdo madhësie. Ky është një hap i madh në punën tonë të përbashkët.